Pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov dje në periudhën prej ora 9 deri ora 14 kanë realizuar aksion kontrollues të gjendjes teknike të automjeteve që kryen transport publik të udhëtarve, në të shumtën e rasteve autobusëve dhe taksi furgonëve. Gjatë këtij aksioni kontrollues janë kontrolluar gjithsej 95 automjete, në Tetov 65 dhe Gostivar 30, tek të cilët gjithsej janë zbuluar 37 shkelje. 16 prej automjeteve të kontrolluara kanë qenë me paregullësi në pajisjet e frenimit, 3 automjete kanë pasur paregullësi në pajisjet tjera drejtuese, 4 automjete kanë qenë me regjistrim të skaduar, 12 automjete nuk e kanë pasur të kryer kontrollin e jashtëzakonshëm teknik, kurse 2 automjete nuk kanë posiduar pajisjet e detyrueshme. Shkeljet e zbuluara janë rrëmbullaksuar me 37 flet pagesa për kundërvajtje, 4 kërkesa deri tek gjykanci përkatës për vazhdimin e procedurës për kundërvajtje, ndërsa 22 automjete me njëherë janë larguar nga trafiku. Gjatë kontrollit të ditës së djeshme, gjithashtu janë konstatuar edhe 4 lloje tjera të shkeljeve, të cilët janë sankcionuar në mënyrë ligjore.